Oi, Gru, ai a mega criminal! Ai ó! Calzou mãe foi, mas ia namora! Nars, me serve na vida na re! Tchau, buzzi galhut! Na cena 3, mas agora não me lembro, subscribe canal em time, se é! Eu vou like este vídeo! Ela comentar em super comment a ti é post! Agora não me active do Dylan! Sud! Jemi na internet cafe! Do e rihopim internet cafe në Free Fire! Pasi që qunat e Fifaj nga kanë lyp. Me hop kofën. Me hop kofën. Me hop internet kofën se s'ka. S'po rrit. Vez në zet. Ama. Qunat janë të anku se s'ka kompitera. Nuk ka pare. Nuk ka fem. Edhe nuk ka ushqim edhe s'ka klim. Kështu që do e rregullojmë gjithë këtë. Tash po bëjmë se kem grujën. Atëherë, jeni të pas probleme me prej flokët apo për trup, e keni zgjidhje me mend që i presti më të mirë në botë. Po gjithashtu, edhe për hundë edhe për veshë është Wheat Waker, edhe e keni dhënë dorë që mundi me shfryzu tepër të mirë dhe Crop Reviver. Përpos kësaj e keni një gazetë që mundi me i lexuar për butëve të maskit. Po edhe keni edhe boksirkat me Freekit Plus të maskit, edhe një shumë protein dhe shat. Gjithë këto produktet i keni vetëm me një super kuti të Manscaped. E keni link në telefon në description. Morali pas ka rokes. Po më përa na i sen? Oke, okay, pas ka pas në ditë shumë kjeq. Një fmi me bo sësht në mund me bo fmi. Jemi shumë kjeq, nuk kemi ushqim. Se dhja kemi pare. Oke, okay, pare pas me. Kështu që është mi nërë me afut një gjëmë qëtë shpejt e shpejt. Ok, për dëshka me prit, nuk e di qa o bo, ta ngrejshim një hoka. Edhe letë shkojmë i ta këshyrim se qysh është internet kafja. Edhe dhëtë me vlej ushqim se s'kemi ushqim heq. Në qëllim derën se gruja atë e atë e mas. A, ok, ushqimi kjo kana. Mirë, është mirë. Opa! Shkuem, adi, e, cë, letë shkuem njërës, letë akshyrim, internet kafën të shkeme, se nuk kemi kon, hëtë mërë të shote posht, të në medan e moto, letë akshyrim njërës, nëse dëshironi, sa më shumë, dhe më dhonë, internet kafë, më sërën me bosh shumë lajka, edhe pësmet, e apëfëllnoj me, gjithë dhe të me pëstu ka një video, po, dhe risat, u, o, gjithë përjes, që a botë si galu, oke, a blini qëto, një ushqim me angët. Mirë është. Oke. Që kjo është internet kafe? Kafe të sigi. Në ka hapë dhe shka në zeti. Talë shuaj me rrujmën. Oke, mirë është. Ta adhezëm komiteren. Ta hapëm internet kafen. Ajde. A, jemi kry, jemi këty prej në shpe. Shkojme, jemi këty prej në shpe se s'kemi jemi kanë të lotë, për as kapitur. A, po, që është në këthejt e në s'luë, që është nuk kanë fajt. Jemi këty, jemi reborn i vajnët. Oke, mirë është. E, shkojme të poshtash. Let's go. Let's go, let's open internet kopën njës. Edhe let's shufim se qa do bojmë atëm. Ushqim kemi, kështë që në mirë jemi. Uuuu, gotë, gotë që pas ka pi që ke. Internet kopën ka në mirë. Ta të qëllim internet kopën. Edhe të shofim my kafe, oke. Këna për kafen. Kjef softi që kesh pare edhe më dhonë. Kima kemi loj e pas me një loj, mirë. Kërësore e kemi një loj. Komitirë është të funksionu, mirë është. Njëre për njëre, nuk kemi shumë pare veç 112. Jo dhe qenë pasha këto. Ajde mushteri, ajde internet kove të sigi. Po të javer, mësëm këshërës dhe ta rasi bejzbol. La, perin ere. Pit lobe. Bojrom.
Așa o să uuuu, nu ne motor, nu este tet. Tăvărată ura v-a scai. Haide, mașala! Uuuu, căca, tăci. Tăci, tăci. Apara nu-mi cicăt. Internet cove de sigie. Uuuu, ce a, chiar cana, chiar. O, virusa, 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 virusa. Virusa nu ne motor, nici 100%. Ka një virusje. Uaj që në klimën se u kalla me rap të shpis. Mirë është mirë. A pëshi pak se... Mirë, mirë, mirë. Uha! Sa që i klimën jetën reale se sa puna mirë. Njerës njerë. U qa gotë se më rëpë të shpis. Me mas. U ka jetës korona. U ti pal. Mos hajde në lokal këtem se kejtë bejzbol të rej. Apo të puna me mirë. Që kjo është njerës mushteria jo një parë. Kemi me rritë. Kemi me rritë internet kapë njerës. Vëqëm vetëm rëni aktiv. Vëtëm bo një lojka. Bo një lojka sa ma shë. A dhe jep një shirë. A, mërzi dhe bac! Apo mi qeqe të borët? Ja. Jona në motër. Uj, dhip sharacën! Po ku ma prishe vizbollën. Mes pa ka bo! Tu rrëj me mushteri në në motër. Oh my god, ma ka fut fort. O së një puta boks, tu rrëj me mushteri. Mrej në në motër. O të shqiptar. Parët. Ta smerë vesha qa. A mi qiti më në parët? Jas. Së më ka shqit parë dhe njërës. Iku pra. Iku. Turej me mushteri në në motër. Ajde, ajde mushteri, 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 ajde bëjrëm. Këtë të blinja mërgë se më ka shqut të kautin. Vejra pas ka. Ku turej me mushteri jo njërës. Ajde bëjrëm. Në erë një mushteri shola nuk ka ka në serke. Ok. Për t'i orë. Ajë, do në t'i i këtaj! Qësha dhe vlaqë ka lujqa dhe knashëve është më zbonë edhe t'i gangster. Nuk kom bejzbolla njërës. Ma ka prish bejzbollin. E thejta. E thejta bejzbollin. A që t'i këtë qëto? Sko klim valoj, nuk kem që me bobi. Mega kriminell, nuk kem. Njërës, bërsh pak ta që të shkët qëto. Mirë është. Së të pasim një shtiket. Kallim arre dritët. Së pasim arre dritë ato. Së zbonë dritë, a? A që, okej. Sa pare i kam? 100 dhe. Kuku! O që po ti? A do me vjell! Merë op të shpisë u në që. Krat majtë. Veq këqyri me vejlë. Ik mërë palë. O ja, ja. Qa lukin? Ba. Hopa. Niko shqiptarë se pa shara për të rej. Pa ka një mërë e djorë. Ajde, gangë. Pali, 134 dolarë talë zemër në bje. Zemën ta! Ajde marë në naj mushterisin. Në kara, në kara. Ajde bojrëm, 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 bojrëm. Me dalë me rip. Vesh pak shkoj t'a blejnë një bejzbol njës. Shkoj t'a blejnë një bejzbol të pazari. Qa bot si ka lut një bejzbol dhe shko? Që jash është të. Po më shenaj polic.
Ja që të bez vullën. Are, që kemë shteri? Për një orë pas kam e në etë. O gango, esë, esë. Esë, esë. Esë ma etë që këtë. Ishi nga në motë që mund kemë. Pri të lerim. Ka njerës nuk është normal këtë qa bënë që. Ujti lapatush, më zëmë. Po liti. Po që lipti këtu? Mërë policin në lokal të. Ale njerës edhe një mushteria dhe më shëllëm internet kapën për sante. Ka është ura. Ure për më duke se më hini një një hajduk. Qeni kana. Qeni... Vini ku një është. Më më rëpë në shpinë s'ke një qenë. S'kemi asë fare, dhe sa është mara ura këto. A, hinë. Ajde, mashallah, ajde, ajde, ajde. Mushteria funit jem. Për 3 orë, ajde. 3 orë pas kam e një qëki. Duhet dhe më dhëmë me këqyri me blinë një tavolinë, ajta këqyri me blinë një... Një tavolinë, një komiter 3. Bill, që ka kjo? Ku? Rrimin për të shka me pagujtë. E pagujtë a rrimin njerës? Kuku, e kolja qivi rëp! E kolin anë e motër! Kjo robota qa lishë është të bjerë kja? Ma kalli kompjeterin anë e motër. Këtë e mirë. Jo, be ashtë të mirë që të bjerë, që i të bo. Këtë e mirë. E kalli kompjeterin. Pas ka dhe tisha me vle. Jo, be këto. Po qohët pa bo bagesën. Zëmë zë, shakja. Okej, që të pas me kompjetera? Ama nuk kemi pare. Me blin një PlayStation, a? Nga nga që bëdu? Një Xbox. PlayStation 5 për s'ka doj. Së më shtrejt. Ta shumë i qëkje ta kryo, ta më shirë me internet. Uooo, që pilok që e ka bo këtë? Sa njeri ka ta pastru me njërës pak? Se o bo lëmë të. Ale se i ku ki. Pagesen? Oke. Për më dhonë ti nuk do me bo pages, jo. He he, gango mare gango. Kam shëllë me internet kafën, për sante. 200 lek i ku. Do kemi. Dhe shumë në rrimën. Që një të në kafe që apusim qëm. Qa është ma përsat, u hry. U hry, baba. Na shofim gruja ka orë në shme. Na ka bo naj shisha. Ajda, u që ke dojnë me ndrejt, që ke drita së shka bo në heq. Ajde. Oj, gru, qa e ka bën? A e t'ka i morali? Po, lip kjo...
Bă, Liv Zeynep Admira. Angreni Şişa. Mune mulbe. Şu şey o mure. Na, işte. Çto. Njerë, shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video, nëse ju ka pëlqyer, mos harroni me bë like, comment, share, edhe shimin në pjesën e re në video nashëm. Peace.